më kanë çuar foto, atdhe u shprehet I lënduar pas lidhjes së re të Sarës. Sa mungjit zemra. Atdhe Xheravina I ftuar përball Antonelës në Top Arena, ish konkurrenti I njohur që në fillim u pyet për Sarën dhe lajmeve që ajo ka nisur një lidhje të re. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Më njëherë pas ndarjes nga I, sa I lënduar je? Shumë, sa filloi të mungjiste zemra se kisha cop-cop. Antonella I përbënd faktin që Sara u shfaq me një mashkull tjetër gjë për të cilën është në dinia dhe o, mi kanë truar edhe mua fotot, por letë mbetet përgjithsi e saj. Uroj suksesin në jetë, unë nuk dua ta shoh keq, është shprehur Adeo. Ndërsa sa I përket faktit që Sara është shprehur se ajo dhe djaloshi nga Gjakova nuk kanë qenë kurrë në një lidhje, kjo si duket e habiti pak atë. S'kemi qenë të lidhur, ka thënë se kam parë këtë mirë. Le të ngelet ashtu siç ka thënë ajo. I pyetur nëse do të ketë një rikthim, ai tha prerë, jo.